Opozita nuk e hoqi nga goja çështjen e Fatmir Xhafës, jo vetëm brenda, por edhe jashtë parlamentit. Ish kryeministri Sali Berisha përgënjeshtroi Edi Ramën për autenticitetin e audiopërgjimit, ndërsa shpërsoi gjuhën duke kërkuar nga qytetarët ta rrëzojnë atë nga froni i pushtetit. Xhafa i drogës dhe faqezi Rama mashtruan dje si derra, si të paftyrë, po harron ky faqezi se zinxhiri i dëshmitarëve është i pa fund. Provat janë absolutisht autentike, kështu që s'gjelet gjë tjetër veç se shqiptarë ta krejnë nga zyra, ta hedhin në lanë si një kalbësirë që po qelb Shqiprinë dhe Ballkanin. Ajo që shkon edhe më tej me skenarin e mundshëm të takimeve Rama Xhafaj është kryetarja e LSI-s Monika Kryemadhi, duke lënë të nënkuptohet se kryeministri dhe ministri i brendshëm nuk e durojnë dot njëri tjetrin. Kryemadhi pretendon se Edi Rama po mbron të vëllain Olsen. Sot kishte frikë të vinë në parlament, gjeti gjasme në samitin e Bullgarisë për të vajtur. Që s'ka punë fare të shkoj. Ai ka frikë të do të përballet ditë pas dite. Mos harroni që frika e tij, mbrojtja që i bëri ministrit të brendshëm, nuk ka të bëjë me ministrin e brendshëm, sepse ishte ai që ia nxori dhe e regjistroi Fatmir Xhafën. Ishte ai që ja nguli thikën Fatmir Xhafës dhe sot i thot po të mbaj. Pse? Sepse do të instaloj që edhe unë do të mbaj vllain tim. E pyetur nga News 24 për mundësinë e djegjes së mandateve, Kryemadhi thot se parlamenti ka vdekur dhe ne do të vim këtu që t'ja kujtojmë Edi Ramës që ka vdekur dhe ai bashkë me parlamentin politikisht.